Fëmijët janë grupa me rizikuare pjesëmarrësve në komunikacionin rrugor. Kjo i bën të domosdoshme përpjekjet e përgjithshme për avancimin e sigurisë së tyre në komunikacion. Nxënësit e klasave të para sot ishin kryefjala e rrugëve të qytetit në Gostivar. Ata defiluan nga qendra për kulturë deri tek sheshi, të shoqëruar nga mësimdhënësit e tyre, nga kryetari i komunës së Gostivarit dhe përfaqësues të policisë, duke mësuar kështu rregullat bazë të komunikacionit me qëllim që të mos e ekspozojnë veten në rrezik, sidomos gjatë kalimit të rrugëve. Kryetari i komunës së Gostivarit Valbon Limani tha se këtë aktivitet synojnë ta bëjnë të përvitshëm me klasët e para sepse siguria e fëmijëve në komunikacion është interesi të gjithëve. Komuna e Gostivarit në bashkëpunim me departamentin për parandalim pra Ministrisë për punë brendshme organizoi një aktivitet që ka të bëjë me klasët e para, ku qëllimi kryesor ishte që nxënësit e klasës parë të edukohen për rregullat e komunikacionit. Në këtë rast Komuna e Gostivarit shpërndajti edhe 500 jelek fluorescent dhe besojmë që kjo aktivitet do të vazhdoj të zhvillohet edhe vitet e radhës dhe me këtë të angrisim vetëdijen tek pjesëmarrësit në komunikacion. Për sigurinë e fëmijëve duhet angazhimi përbashkët, jo vetëm institucional, por edhe i të gjithë pjesëmarrësve në trafik. Andaj, Limani apeloi që të gjithë individualisht dhe së bashku në mënyrë kolektive të japin maksimumin nga vetja jonë që të ofrojmë një komunikacion më të sigurt për të gjithë. Kështu duhet edhe apelere dhe të qytetarët dhe vozicit që të ngrisim vetëdijen e tyre me qëllim që të ndihmojnë policinë në zhvillimin e komunikacionit të mirëfillt. Kujtojmë se nga kronikat e përditshme të policisë nuk kanë munguar rastet kur është të cënuar siguria e të miturve në komunikacion. Andaj, aktivitetet e këtylla që kanë për synim ngritjen e vetëdijes së përditshme për sigurinë në rrugë po bëhen të domosdoshme.